Mirë mbrëma të ndërruar të shikues, ja ku takuam sërish në emisionin Kënd Vështrim këtu në Radio Televizionin Adrenet. Unë sot jam me gazetarit Amir Shkurti dhe Artur Nura, bashkë do të diskutojmë lidhur me situatën politike në vend. Më tani nis fillimisht me zotin Shkurti. Zotin Shkurti, mirë se jetë në emisionin Mirë se u Kënd gjeta, faleminderit për ftesën. Vështrim. Si e pritet zgjedhjen e zotit Meta president? Do ta nisim pikërisht Me me një këtë. çudi shumë të madhe. Ishte një befasi, sepse me gjithë llogaritë dhe gjithë parashikimet që ishin bërë deri në atë moment, nuk dilte llogaria, edhe akoma nuk na del, sepse natyrisht nuk ishin emocione negative për një arsye se zoti Meta natyrisht është një politikan i cili në fakt ka rënë se posti i kryetarit të kuvendit është ka shumë më tepër përgjegjësi dhe në dorë, siç i themi ne, se sa presidenti i Republikës. Kështu që edhe një lloj tufani që u ngrit, që një lloj si dëshpërimi që çne Meta etj etj, u mendoj që zoti Meta ishte në vend e vet. Është në një pozicion shumë të mirë, shumë komod, është një politikan i cili besoj që ndoshta mund të jetë presidenti më i mirë që kemi patur në periudhën e tranzicionit. Ama si lëvizje politike në këtë situatë që është një gjë shumë e çuditshme, të cilën presim të sqarohet në ditët në vijim, duke filluar nga 7 maj, pra ajo që do të ngjas ose nuk do të ngjas në Kavaj, edhe në ditët në vijim për të lexuar se ç'ishte kjo lloj lëvizje, kjo lloj shkëputje nga LSI-ja, ky lloj parkimi për të paktën 5 vjet në presidencë, fati i ri LSI-s, pozicioni në të ardhmen e këtij katërvjeçari që do të jetë, themi 4 vjeçar, se si dihet se sa mund të shkojë. Pozicionimi në raport me koalicionin, ku do të jetë, pastaj lëvizjet e Partisë Demokratike, nëse do të hyjë në zgjedhje, nuk do të hyjë deri në Dakor, fund. i kemi. Jo, dakord, po them që të Do gjitha të trajtojmë këto pak më vonë, do të na, nëse. dakord, të gjitha këto do të na bëjnë të qartë se pse bëri Zoti Meta këtë lloj lëvizje. Për momentin është, për mua është enigmatike, nuk guxoj të bëj një koment tjetër sepse nuk dim gjë. Zoti Nura? Në shoqëritë në zhvillim, në demokracitë në zhvillim, padyshim që roli i individit është i gjithë pushtetshëm. Edhe në partitë tona shqiptare, dihet shumë mirë që drejtuesi është ai që komandon dhe nuk është ai që qeveris. Pra, është një lloj autokratizmi partijak. Kështu që në këtë plan besoj që loja është midis loja politike në Shqipëri është midis Ramës, Metës, Bashës, Berishës edhe të tjerë. Dhe unë gjykoj, referohem këtë rast, nuk është mendimi im, po e ka shkruar Zoti Lubonja në një të përditshme, që thotë që Rama dëshiron që të vrasë për dorë termin e i, dhe thejin. Në fakt, po të bësh një analizë politike, mund të ketë drejtë, sigurisht nuk mund të vije dora në zjarr, po në një farë mënyrë të gjithë ne që jemi gazetar profesionistë, e dim shumë mirë që 21 janari ishte një betejë politike e zhvilluar nga Zoti Rama për të ekzekutuar në thonjza politikisht Ilir Metën dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim, një forcë politike e cila ka dalë nga Partia Socialiste dhe ka marrë një rol shumë të rëndësishëm në politikën shqiptare. Këtë e ka vuajtur përgjithsisht edhe Rama, që është edhe ai në një farë mënyrë një produkt i Partisë Socialiste dhe kishte konkurent, ka pas një lloj dipendence dhe ka një lloj dipendence karşı Ilir Metës. Zoti Lubonja thoshte sot që do të vras në thonjza LSI-n dhe PD-n Zoti Rama. Në fakt që Zoti Rama po i rritet pushteti dita ditës, kjo është e lexueshme për çdo lexues profesionist. Ndoshta njerëzit poshtë nuk e shikojnë kështu, mund ta shikojnë ke interesi i vogël, mund ta pëlqejnë në dimensionin mediatik i cili është i kudo gjendur, është para dite pas dite në ekran nga Qëndron një orë. Kostadhimi Lubonjën sipas jush? Po, sipas me e këtë thashje, sipas me në Kënd Vështrim opinionisti, pra nuk vë do të garanci, nuk po bëj analizë konkrete të gjë, sepse kjo është do ta vërtetoj koha. Sipas me ka një lloj të drejtë Lubonjë dhe është një betejë e Zotit Rama për të spostuar pushtetin e LSI-s në presidencën e vendit, e cila ka një rol, po themi, rol formal, ka pika të rëndësishme pushtetit në sistemin e drejtësisë. Pra presidenti është një element i rëndësishëm në sistemin e drejtësisë. Po themi që betejë më e rëndësishme është reforma e drejtësisë. Janë aty do kalojnë të gjithë ata që kokat peshqit e mdhenj që do
piqe në furnellën e reformës. Që ka një marrëveshje politike midis palëve dhe këtë kosto, si pas edhe Zotit Meta dhe vajzës Zotit Meta, mund të paguaj, si që ta vetë Zotit Meta, mund të paguaj LSI-a. Në fakt, sot, ndoqa me vëmendje reagimet në rrjetet sociale, në raportet me zhvillimet dhe LSI-së. Kam patur një lajm që kam publikuar të kryetarit të ri të LSI-së, kryetarit akoma formal, që është Petrit Vasili. Unë lajmi ishte thjesht për një maj, lajmi ishte thjesht që Vasili i uron të drejtat e punëtorëve të respektohen më shumë, vetëm titulli që ndërtova nga kryetari i ri i LSI-së solli një vëmendje shumë të jashtëzakonshme mediatike. Ju dini që në media funksionon si në politik. Dhe unë në analizën time them që vazhdon edhe Zoti Berisha e kujtoi në statusin e vonuar të tij në raport me zgjedhjen e Zotit Meta si president që vazhdon betejë Rama Meta, tha Zoti Berisha. Dhe unë besoj që vazhdon kjo betejë personalisht me Rama Meta dhe nuk e di se kush do ta fitojë. Këtë nuk besoj që do ta vërtetojnë këto zgjedhje, të cilat, me thënë të drejtën, nuk e di si do të shkojnë, por ajo që unë di është që sido që të shkojnë pa opozitën, produkti qeverisës i atyre zgjedhjeve nuk do jetë i gjatë, sipas analizës time. Pse pranoi Meta sipas jush? Po qen Meta është aktori kompromiseve. Meta është politikan i Zotit. Kur flas me superlativa në figuracionin politik, unë nuk mendoj se Meta është i shenjtë. Po unë nuk mendoj se as Zoti Rama është i shenjtë. Unë nuk mendoj se as Zoti Basha është i shenjtë apo Zoti Berisha apo të tjerë. I referohen faktit që ai ka demonstruar në përgjithësi një pozicionim racional në politikë bërje. Kjo do të thotë ka demonstruar një lloj bushtetësie. Ka ditur Meta të manovrojë në momente të vështira për shoqërinë, po ka ditur të manovrojë edhe në momente të vështira për vete, se ka pas Zoti Meta shumë momente të vështira për vete, dhe ka ditur të jetë mirënjohës kush e ka ndihmuar në ato momente. Kështu që unë besoj që ajo që thotë Berisha është e saktë. Vazhdon rivaliteti Rama Meta, se si do të shkoj, ne duhet të jemi të vëmendshëm, të shohim, por besoj që LSI-a, sipas analizës time, nuk do vdes, do ketë momente të vështira, do ketë momente që, qoftë do i referohemi skemës së menduar për zgjidhjet duhet parë, ka akoma kohë ligjore që të kemi dhe ndryshime për futjen ose jo të opozitës në zgjedhje, po qoftë do shkojë në zgjedhje pa opozitën, unë jam i sigurt që produkti i qeverisë do të jetë afatshkurt. Do të shkurti zgjedhjen e presidentit e pritet çuditshëm. Po, nuk e di, ishte e njëjta gjë edhe për listat që u publikuan nga Partia Socialiste, Lëvizja Socialiste. Jo, nuk kam çuditur për listat. Natyrisht që i kam parë me shumë vëmendje dhe po i shoh me shumë kujdes jo vetëm listat e dy partive kryesore, por edhe futjen ose mos futjen e partive tjera dhe listat e partive tjera. Për sa i përket listës Partisë Socialiste, mes miq unë kam quajtur Kongresi Vazhdimësisë. Sepse vërtet janë futur emra të rinj, po emra të rinj janë futur poshtë tek pjesa që nuk që është vështirë të zgjidhen, vështirë të mbrin. Kapin atë pragun e. Ah, ashtu. Edhe janë ruajtur një pjesë e madhe e emrave të vjetër, të grupit të vjetër parlamentar të Partisë Socialiste. Ndërsa tek LSI-a ka ndodhur që kanë hyrë të rinj. Shumë të rinj në lista, gjë që do tjetë një, dhe me thënë, do tjetë. Kjo të tregon që Partia Socialiste në vetë vete, duket se është përgatitur që të hyjë me të njëjtin grup, me të njëjtin staf, me të njëjtët njerëz që kanë kaluar provën e zjarrit, me pak ndryshime. Ndërkohë që LSI-a për diçka po përgatitet. Pra, duke qenë gjithë ato emrat të rinj, gjitha ato figura të reja. Duke parë dhe disa parti që kanë qenë të rreshtuara në këtë aleancën për Shqipërinë Europiane. Për shembull, ka bërë shumë përshtypje qëndrimi i Aleancës Popullore. Është një parti e cila ka shprehur që pa opozitën nuk do të hyjmë zgjedhje. Pra ka qenë aleat dhe një aleat i shumë i po them i Partia Socialiste ka padur shumë për zemër. Bile ka goditur partinë e Idrizit. Për shkak të kësaj partie, Partia Socialiste e futi në programin e qeverisë zgjidhje në çështje çame. Do të fjalë për një parti tjetër çame në fakt. Pra që njihet si Aleanca Popullore. Dhe kjo parti është prerur që ne nuk hym në zgjedhje pa opozitën.
Pra që është një çudi sepse deri për 50 ditë, 48 ditë sa ka ngelur, do thotë që dhe brenda kësaj, brenda këtij koalicioni do të ketë fërkime dhe do të ketë zhvillime interesante. Tani, nëse do të hyet pas zgjedhjeve, pa opozitën në zgjedhje, çfarë produkti do të ketë? Do të jenë të gjitha partitë në pushtet? Nëse do të jetë kështu, do të thonë ka humbur çdo lloj kuptimi. Dhe unë nuk mendoj që një parti si Partia Socialiste bëj koalicion me të gjitha partitë. Atëherë do prodhohet një opozitë, po cila do të jetë kjo opozitë e cila po hyn si krah pushtetit? A do të jetë LSI-a? Është një pyetje. A do të jetë me këtë, do të thonë ky grup me kaq të rinj, çfarë roli do ketë? Kjo është arsyeja që ka futur të rinj, domethënë. Nuk e di, pra janë hipoteza të thashë njëherë. Jemi në disa hamendje. Unë besoj që ky i sondmi për mua personalisht është një nga emisionet më të vështira për shkakun se kemi vetëm hamendje. Për shembull, edhe zgjedhja e Zotit Meta me që nisëm me të. Ishte një papritur, nuk është se kishte indicie që Ilir Meta do të bëjë një lëvizje të tillë kështu me radhë. Na mbajtëm bile filloi diversioni, do të zgjidhet një grua, pastaj Rama tha pse jo një nga diaspora. Dhe... Madje Zoti Meta ku është pyetur dikur në emisionin e Çanit, domethënë tre herë ka thënë që jo, domethënë në absolutë, domethënë nuk e pranon postën e presidentit, ndërkohë që ndodhi një e papritur. Është imponuar, është demonstruar qartë. Pra, ne themi është imponuar, ne mendojmë. Por jo, gjitha këto unë citoj bashkëshortin e Zotit Meta që tha, ne si pakicë jemi të detyruar të pranojmë vullnetin e shumit, sepse për neve tha do ishte më mirë Petrit Vasili presidenti i Republikës. I cili dhe, ishte lakuar një tre javë përpara që thoi që mund ishte. Është propozuar zyrtarisht nga Lëvizja Socialiste për Integrim, aleati i madh, emri i parë. Dhe emri i dytë ishte i Ilir Metës. Pra ishte një vullnet politik i kësaj partie për të pasur president, ndërkohë Zoti Rama në një kanal kombëtar në emisionin Top Story tha nuk e kuptuam pse kërkonin. Fakt e ka kuptuar shumë mirë. Se kërkonin, ishte emri i parë Zoti Petri Vasili dhe jo Zoti Ilir Meta. Dhe vendosën, sepse Zoti Rama si duaj. Po falë për ta mbyllur këtë argumentimin e kësaj. Pra, gjërat në deri në këto çaste nuk është se kanë ndodhur me transparencë ose me një vijimshmëri logjike të asaj që ne shohim. Duket se nën të luajnë shumë kulisa, shumë intriga. Kështu që nga disa indicie, unë i lejoj vetes që të ha mendsoj që në, duke parë edhe mënyrën se si janë ndërtuar listat, të ha mendsoj që përveç Partisë Socialiste të tjerët janë duke përgatitur për një skenar tjetër. Se çfarë do të jetë, më lejo të mos të guxoj sepse e di që do, duke mos ditur gjë e di që do të them një të pavërtet. Ose mbase do t'i bien shenjë kot skoti, po pa argument pa bazë. Ka një në këtë vështrim të Zotit Shkurli, domethënë e ndaj edhe unë personalisht. Dhe i referohem qëndrimi publik të Zotit Meta në takimin e djeshëm me Komitetin e Përgjithshëm Drejtues, mos gaboj se nuk i mbaj mend këto organizimet partiake, ku tentoi të fliste si president. Edhe për të parë tha bojkoti është i pajustifikuar dhe premtoi pa janë shkaluar presidentin aktual, i cili është në fund të mandatit të tij dhe nuk ka pas ndonjë rol të jashtëzakonshëm për ta komplimentuar Zotin Nishani. Ka patur një rol të një profili të ulët, të një presidenti me profil të ulët, gjë që sigurisht nuk do ta bëjë Meta. Meta do ketë profilin e lartë, edhe këtu e demonstroi këtë profil të lartë, se tha nuk duke mos anashkaluar. Në fakt, Zoti Nishani është i anashkaluar në këtë lojë. Ju bë propozim direkt nga Zoti Rama, ju bë propozim direkt nga Zoti Idrizi dhe nuk mundi të bëjë asnjë gjë. Pra, është i anashkaluar. Por ai me etikën e jashtë palëve, pra presidentit de facto, tha që pa janë shkaluar rolin e presidentit, do tentoj të kontaktoj me opozitën, të gje formulat e këthimit, që më pas Rama ju referua paktit me dy negociatorët e bashkimit Europian, të cilin ka një kompromis, të si pas me të mirë, jo të keqë, për daljen nga kjo situatë e pa. Sepse ne duhet të shohim si qytetarë, par pastaj si politikanë cilët janë ndërtuar për të mbajtur pushtetet. Ata e bën lojën për të mbajtur pushtetet, ne që i paguem ata, sepse ata jetojmë në taksat tona. Me parat që ne na marrin kur blejmë bukën, që ne na marrin kur pim një kafe, me parat që ne na marrin kur aty na dhëm shpirti aman, një thoj, jo të gjitha. Kur blejmë çdo gjë ne paguem taksën e rrogës së tyre. Domethënë këtë duhet ta dinë mirë ata. Nëse ne qëndrojmë kjo duhet ta çoj këtë artikulim se është i rëndësishëm, është interes qytetar. Aman jo bukë lekë. Pastaj jo të politikanit. Dhe ndaj duhet të jenë më të përgjeshëm ne,
që i paguajmë ata, duhet të jemi më të përgjeshëm. Ata luajnë për pushtetin, ne luajmë për interesat tona. Qytetari, unë e vë veten te qytetari, jo ke politikani, se s'blidh asgjë. Përveç se kur i ftoj në studio, kur mundohem të ndjer gjithmonë interes qytetarit, çfarë ata duan të fshehin. Kështu që është e rëndësishme që ne të mos jemi vetëm duar trokitës dhe broritës, po të kërkojmë dhe llogari. Si pritet? Listat, domethënë ka pasur mekanizma, duke se PS-ja ishte përgatitur, mu duke ledova... Do se të shkurt i thashë, nuk ndryshojnë shumë ekipi i Partisë Socialiste, ndërkohë që kemi ka goditur në disa largime, si zonja Dabe, cilat janë aktor historik të Partisë Socialiste, kur thua aktor historik janë atribues të asaj ndërtese dhe të asaj historie, nuk janë më në lojë, është zonja Dabe, është zoti Dokle, janë dy deputet cilët kanë qenë deri militant, është Pajtim Luto, është Arben Çuko, deri militant kanë qenë. Pra kanë patur një pasion, nuk kanë përtuar kur të punojnë emër të partisë, për interes partisë dhe besoj jo për përfitime. E të tjerë, Ledi Shamku, me të tjerë dhe kanë futur disa emra që sigurisht ne do t'i njofim edhe do. Po, ka patur disa, po themi një zhvillim të paramenduar. Në partinë e Lëvizjes Socialiste për Integrim, nuk besoj se ishin përgatitur, punuan shpejt, është një parti e mirë organizuar, e ka demonstruar me zgjedhjet në parti 60.000 anëtar, ajo menaxhoi situatën në mënyrë eficiente. Partia e Çamve u regjistrua sipas emrave që na than, nuk është se bëri në sollin e ndryshim të madh. Me ato emra, bile ka një lloj nepotizmi Çam tek emrat e tyre që duhet të certifikuar profesionalisht vajza, mbesa, e X-i dhe Y-i, po duhet verifikuar profesionalisht, nuk ka një zhvillim. Partia e Zotit Topi, besoj e komplimentoj Zotin Topi që nuk u regjistrua, pra një president nuk ka pse të zbresi ke parlamenti, sigurisht ai mund zbresi në një rol politik, po jo deputet, sepse duhet patur respekt për institucionin që ke përfaqësuar. Unë këtë e komplimentoj, unë i drejtojmë me konceptin përëndimor gjithmonë Zotit President, kështu do t'i drejtojmë dhe Zotit Nishani, kështu i drejtojmë dhe Zotit Mejdani, pavarësisht se nuk ndaj nota optimale të mia personale, si gazetar po flas, ka shit punës tyre. Po ma, janë historia e shtetit shqiptar dhe unë i respektoj si të tillë, si president. Kështu që pastaj partitë të tjera nuk e di kush janë emra kështu të parënzi, ka ngelur pa u regjistruar partia të aleancës PS-s, që është GNS-9-ta. Është partia aleate, është partia Erjon Velis, ishtë partia Erjon Velis. Tashi, do më thë nuk u regjistruar, se s'kishte kohë, s'kishte bërë njerëzit, gjërat u rrotulluan ai shumë, kanë ca pozicione shtetërore, nuk kanë pasur kohë të merren me partinë. Dhe janë 17 parti. Në një histori 80 partisë më duhet, 74 apo 80 parti që janë regjistruar zgjedhjet e fundit, 17 minimal, domethënë, është 17 janë regjistruar, kështu që ti referohesh ndarjes pushtetit, më duket qesharak tashi se Bamir Topi nuk është në aleancë për në kontekst republikan, pra të shtetëror me PS-n, po ka një aleancë lokale me të. Pra ka një mërkush të ta bëjë opozitën, është opozitë shumë formale, mund të marrin vota, po nuk besoj se do shkojnë, po themi, votuesit e opozitës në zgjedhje. Këta synojnë që ti bojkotojnë zgjedhje, zoti Basha bëri thirrje, jo për mos të shku në zgjedhje, bëri thirrje mos paguash taksat e një republike të vjetër sipas ti, jo demokratike. Fal, që është kopja e saj që bëri thirrje radhën e kaluar Rama, që thoshte mos pagoni gjobat dhe mbajni si dëshmi e opozitarizmit, po. Çështja është, kemi një blok partish të deklaruara që nuk marrin pjesë në zgjedhje sepse kanë bojkotuar. Dhe kjo është opozita. Tani do dikush do hynë zgjedhje. Duke vazhduar logjikën që po qarkullojmë në këtë studio. A do ketë opozit? Çdo opozit e dal nga këto zgjedhje përveç asaj që ka qenë opozita, asaj që Çadrës po thënë. Ose nuk vdesë o partisë. Jo, po them nga vota, nga zgjedhjet. Është artificiale, është një krijesë e Frankensteinit. Jo Flikensteinit, mos e ngatrojmë Frankensteinit, ai njeriu që bën me copat e të vdekurve. Pra nuk mundet të hyn partit të cilat një pjesë e madhe janë prononcuar madje, përfshi dhe LSI-n që nuk ka kuptim zgjedhje dhe nuk hym zgjedhje pa opozitën, ty zgjedhje pa opozitën, bëjnë pjesë e pushtetit dhe pastaj dalin opozitë. Siç nuk ka kuptim, ty edhe në pushtet. Unë mendoj që
duhet detyrimisht të zgjidhet kjo çështje. Çfarë do bëhet me opozitën atë që është realja? Lërë sot Rama, duhet Rama thotë po opozita vetë çfarë do bëj, ë? Nuk opozitën kush tha që janë ata etj etj. Opozitën e ka thënë tjetër kush është. Janë 600.000 vota, ai nuk e ka thënë që 90-ën. E ka thënë vota e shqiptarëve. E ka thënë përkatësia vjushmëria. Po ashtu themi ne, po mirë kush tha që jeti kryeministër? Këto janë gjëra që ndahen, dhe opozita zyrtare është ajo që është atje, dhe gjithë e koalicion. Ka një pjesë njerëzve që mund të jenë oponent, që edhe janë shprehur, njerëz që njihen dhe për, si thua, për lidhje shumë ngushta me pushtetin, por që janë prononcuar për atë që po ndodh atje. Sepse nuk është normale situata. Një opozitë, një pjesë, sot, më fal, ja ta mbaroj turi. Një pjesë e shqiptarëve të përfaqësuar politikisht, që thonë jo, dhe që duam një zgjidhje për ato arsye që dihen ose po donë të diskutojmë, dhe një pjesë e shqiptarëve që do të hynë në zgjedhjet përfaqësuara nga këta. Këtu jemi, besoj, jemi në momentin më kritik, sepse në qoftë se do të shkohet në 7 maj dhe në 18 qershor, kështu si që jemi sot, jemi para kemi 7 maj, jemi para një absurdi dhe paradoksi politik të besojmë të paprecedent. Nuk e di, nuk jam historianit gjitha kora. Ka dy element, është, si pas analizës time në opozit. Ka një strategi të partiz dhe, të kryetarit të rrit partiz demokratike, e cila në i farë mënyre ishte në funksion të rritjes e figurës liderit ri. Dhe me sa duke deri diku funksionoj. Do di Basha filloj të kontrolloj, po themi, masën e militantve, filloj të kryoj një loj idulli të vetë vetës ndërta, dhe këto po e bëndë në mënyrë vazhbërime dhe duke si i pëlqen. Nuk ishte mësuar dhe i pëlqen, po kjo vetë kënaqësi si pas me e ka kufizuar Zotin Basha për të patur më tepër alternativa, krijim për të imponuar ndaj kundërshtarëve politik, cilët kanë shumë eksperiencë sa Basha. Kjo është e padiskutueshme. Për shumë sot, të heq dorë nga kërkesa e tij, domethënë në familje. Jo, unë nuk po them këtë, unë po them që të kishte një strategji më efektive, mos ishte aq i vakët në çadrën që e quan të lirisë, çadra e protestës në definicionin tim, të mos të kishte qartësi më shumë në Republikën e Re çfarë është në interes të publikut. Çfarë i sjell kjo të Re publikut? Vetëm mbaj mend ka folur për taksën e shesh 9%. Nuk mbaj mend element tjetër, ka thënë që do zhbëjmë reformën e arsimit. Nuk ka thënë si do e zhbëj. Janë disa paqartësi që sigurisht po nuk i binde njerëzit, nuk të vinë aty. Dhe sot ka patur dy, po themi, komponent historik të Partisë Demokratike, të cilët kanë kundërshtuar këtë strategjit Bashës. Është zonja Majlinda Bregu, cila i referua demokracisë në një parti, dhe tha, vendimet janë marrë pa u konsultuar. Dhe mua më rezulton që po. Ne, si gazetarë, nuk kemi për cilë mbledhje të këshillit përgjithshëm të Partisë Demokratike, kur është marrë vendimi X për zhvillim, Y zhvillim, dhe Josefina Topalli. Ka bërë thirrje që të trasi grupin parlamentar të PD-s, zonja Josefina Topalli, ish kryetare e parlamentit, që ka demonstruar gjithmonë pak kënaqësi ndaj figurës dhe leadershipit Bashës, që është shumë afër me zotin Berisha, pak politikisht dhe publikisht ka qëndruar shumë afër zotit Berisha, dhe i farë mënyre, këta po devizin për thënë që duhet edhe alternativë tjetër, mos shkohet drejt një përplasje, sepse Basha në i farë mënyre po e qonë drejt një përplasje. Nuk po them luft, nuk besoj se ka luft. Por, ajo që Basha premtoj, 7 maj, nuk do ju lejojmë votoni, dhe me gjithë atë foli për 8.000 qeshorin, pra, mund në zotohet për nuk zgjith gjë Kavaja, është një të edhi vogël, do të qosh 20.000 veta, Kavaja e gjitha është 20.000 veta, mos ga boj, kështu që mund të mos ketë zgjedhje normale aty, po sfida nuk është Kavaja, sfida janë zgjedhje të përgjishme, si do të bësh? Dhe kështu që nuk ofron, për shumë, nuk demonstron në analizën time, të hapi gypa kapilar komunikimi, me pjesët e pushtetit të cilët mund të qedojnë në një marveshje politike. Komunikimi i telefonit prishur që ka bërë Basha me Ramën nuk është funksional. Ju e dini që në linjë ajrore janë 10 metra distancë nga njëri tjetri. Dhe flasim njëri tjetri, zoti Rama nga Facebooku, a i me Altopolantin edhe me live streamin edhe në aty, i flasim njëri tjetri, telefoni prishur. Politikani, i mirë fillë, komunikon dhe me gypat tjerë kapilar të komunikimit, qonë fjalë, ti si do të bëjmë, si do të zgjidhim, ku do arrim,
çfarë të keqe ka kjo, mos me ndo se unë ma zgjeson, sepse ka në instrumentat medjës është folur për asgjesimin e partijës demokratike, është partijë historike, njëri nga kolegët tanë e pyri zotin Rama si tjesht ti prishë i kësa historie, këto janë, si pas me e qesharake dhe inexistentës, përse partija demokratike edhe si kur të mos hynë në zgjedhje, edhe si kur të kemi zgjedhje me 99.99% dhe tjetë jashtë parlamentit, institucionit më të rëndësishëm një demokracie, sigurisht është një faktor historik që do akumuloj energji dhe një moment saktuar do shpërthej, nuk është se ne jemi bërë Amerika të shqie dhe njerëzit janë knaqër. Kështë këto janë gjëra për mua që nuk duhen... Të të shkurti, po, si disa herë fjallën, po... Ceku, disa plagë, do me thëmë, për cilat unë kisha dëshirë të jepja mendim, po, ajo që më ngacmoj momentin e parë ishte pjesa e kësaj basha, apo po jep shpres, apo s'po jep, a do të shkoj diku, as do shkoj. Unë do të veqoja një fjallë të Zotit Berisha, ka që niftuar në emision, dhe tha, revolucioni herë të utheq, herë e utheq. Ishte një, nuk ishte një fjallë kotë, një loj fjallësh, Berisha nuk para bënë, ashtu si dhe Zotit Meta, nuk edhe një fjallë në ajer, janë njërës cilët i kalkulojnë. Është e vërtet që kur ka një kërëngriti ose një revolt, pasta jo gjithmonë e këti ndorë. Dhe mendoj unë, se unë i përkas kraut këgja më radikale, edhe se të zonjës Topalli, edhe se të zonjës Bregu, personalisht kam dalë në sheshe 90-ën, 91-shin, dhe mendoj që liria ka çmim që mund tjetë edhe jeta. Pra, këta që kam frikë, jo po mos bëhet dhunë, jo po mos bëhet shumë, qofë se duhet një regjim tiranik përmbyset, ka çmimin e vetë. Mendoj unë. Mendoj që është shumë e lirëshëm kushdo të hynë qadrë kur doj të dali, t'japi mendim, qërtoj kryetarin, po si do qoftë, kryetari Partisë Demokratike deri në këto momente, mendoj që, po themin thojnë za revolucionin, është duke mbajtur në kontrol, sepse në qoftë se do ishte radikalizuar me agora, me po themi pjesmarje. Për shumë, po themi një gjënë, imaginoni një qadrë, një biset, ku do ishin të gjithë njerëzit që janë burgosur dhe familjarët atyrë që kanë vrarë vetëm për çështjen e dritave. Dhe kryetari thoshte, shifni këto nëna me zeza, shifni këta se çfarë emocione do krijojë. Një ditë tjetër ata që i kanë ndodhur njëta gjë për ndërtimet pa lejë, një ditë tjetër tregtarët e falimentuar që do të tulurinë dhe do të shireshin. Do të krijoheshin një tension. Gjitha këto, po jo në dimension të kanë qenë gjithë. Në qoftë se do të donte ta radikalizonte kryetari i Partisë Demokratike, ose do ta kishte bërë këtë gjë, ka shumë mundësi të kishin mbritur tek ajo që do të dilte nga dora. Unë kam qenë pikrisht për veprim, por mendoj që situata dhe destabilizimi nuk ka ardhur për shkak të kontrollit që ka. Duket si pasiv, duket si shumë më i qetë se ç'duhet, por është duke mbajtur në kontroll situatën. Kaq për mos i prekur të gjitha se kemi bërë për mos e demonstruar ndoshta edhe Fanezot Berisha, ndonjëherë udhëheq, po pastaj kështu ka thënë, revolucioni herë udhëheq, herë të udhëheq. Do të thotë që moment që ai nis, ti mund t'i qosh njerëzit diku, po pastaj ti nuk mund të kontrollosh 10.000 veta se ku shkojnë dhe çfarë djegin, kë mbysin e si përleshen. Do me thënë, ka një element të rëndësishëm. Unë nuk flasë në vetë në parë, si pjesë e një grupi, se sigurisht kam subjektivizmin tim në rrasë do isha e tjilë. Po flasë si një gazetari lirë dhe si qytetari këti vëndi. Do me thënë, radikalizimi në të gjitha mënyrat, si pas analizës time, nuk është i duri. Sepse nuk sjellë atë që kërkojmë të gjithë, pamërësisht interesit partijak që është interes pushtetit. Në gjithë kjo analiza që ndronë që bërjarë mire, po është si analizë politikani, që duhet pushtetit, si do të marim. Kurse unë them që politikani ka dhe përgjësine për te pushtetit, atyri që nuk e votojnë. Edhe në këtë plan, unë nuk besoj që ka ko më, nuk besoj që ka mundësi më, që të bindë shqiptare për si edhe rezultatet të tila dhune. Edhe 21 janari që ishte tentativa e fundit e historisë pluraliste, nuk besoj që ka vërtetuar që është një gjë që vlen të ri përsëritet. Sepse asë një rezultat mirë fillë në interes publiku ka sjellë. Ka bërë disa familje fatkeqe, ka marrë një shpërblim, nuk e di çfarë, por ato ikën, edhe nuk është se ka një drejtësi, sepse drejtësia e tokës, si pas konceptet mija, është e pa përsosur,
edhe nuk nëse citoj zotin Shkurt dhe tani po kontrollohet domethënë shumë mirë, nuk po bëhet fjalë. Jo, prit, më fal, unë duhet të bëj një refleks, unë nuk fola si politikan Artur. Zoti Shkurti po thotë që nuk ka performancën e duhur se nuk e ka radikal. Jo, le zotin Shkurti të thoj vet. E para punës së nuk fola, nuk fola si politikan. Fola të thash si qytetar i lirë. Jo, the në vetën e parë sepse kam filluar që nga 90-ta, po do bëra këtë gjë. Po, kam filluar që në 90-ën dhe kam thënë, kam folur për veten time që liria, se kam vendosur jetën time në çmimin kandarën e lirisë. E para, e dyta, politikani nuk ka përgjegjësinë të gjithëve. Politikani ka përgjegjësinë të një grupimi. Jo, politikani mirë fill, ai shtetari, ndërsa politikani, është përfaqësues i një grupi caktuar, lideri i një partie shtetare ose ndryshe, zotri, lideri i një partie në Francë, quhet Marine Le Pen, Po është modeli më i keq. Jo, zotri, thotë ti, unë them më mirë për shkak. Po ai ka qenë dakord me Marine Le Pen. Dakord, do ta gjykoj historia. Edhe po e gjykon historia. Edi Rama ti thosh modeli më i mirë. Morin qafë jetë mirë. Ti po thua që Edi Rama është modeli më i mirë. Edhe Lenini ka qenë. Jo, do të thonë që Edi Rama është modeli më i mirë, zotri. Po s'po them këtu. Po këtë po thua pra. Ti thua që pse merr Marine Le Pen i modeli më i mirë. Flasim për Tiranën, letrim ke Tiranën, mos shkojmë dur. Atëherë. Kur un po flas këtë gjë dhe i referojmë opozitës, ti mos shkon që det ti referoju Edi Rama. Opozita është në opozit, jo se është e keqe. Opozita është në opozit sepse kështu kanë vendosur shqiptarët. Dhe kanë menduar, me atë që ka propozuar kryeministri i sotëm, kanë menduar që do të jetë një qeveri që është shumë më e mirë me këtë. Dhe i kanë dhënë jo një shumicë qeverisëse, atë e bëri bashkë me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Ka patur qytetarët shqiptar kanë patur vrete për këtë gjë. Dhe një pjesë e tyre janë rreshtuar tek Partia Demokratike dhe tek një pjesë e opozitës. Partia Demokratike ka qëndruar për mendimin tim në mënyrë krejt pa drejt deri në 18 shkurt në një qetësi të çuditshme. Partia Demokratike duhet të ishte për mua me çadër që pas zgjedhjeve të Dibrës. Kur kryetari i Partisë Demokratike konstatoi që mafia e Shashit mori votat. Sot opozita është në shesh me këto dy motive. Është vonuar sipas jush. Drog po. Drog edhe tjetërsimi votës përmes parave të narkotrafikut, të oligarkisë. Dhe demokracia, nga ana tjetër, ajo që mendoj unë, nuk është sundimi i shumicës mbi pakicën, siç thoshte Enver Hoxha, edhe një qytetar i cili ka një problem duhet respektuar dhe dëgjuar. Në qoftë se një pjesë e shqiptarëve që janë atje kanë një problem ose kanë një demokraci funksionale, shërbimet konsideron edhe vullnetet e pakicës. Është detyra e shtetarëve që tulen edhe gjen kompromise. Pastaj utopika sa duash në politikë, po realiteti siç ka dhënë arbitraritetore. Siç ka dhënë dhe sigurisht në gjitha janë pranueshme. Ka arbitraritet më shumicë në shoqërit më zhvilluara, më me pakicë, për shkak të instrumentave të demokracisë së shoqërive që për shembull në Itali kur ti luan me interesat e qytetarit, qytetari reagon. Kurse në Shqipëri nuk reagon. Luaj me interesat e partisë, del qytetari, bën protesta, sa e tret partia. Dil për interesat që lidhen me pastrimin që paguan dyfish, pastrimin e zonës ku banon, lidhur me çmimet e telefonisë, lëvizjet që janë nga më të shtrenjta akoma, që rriten çmimet pa u pyetur fare konsumatori, nuk reagon. Ngrihet për shëndetësinë që e vuan në mënyrë e paguan gjithë vitin në mënyrë më arbitrare, nuk lëviz. E thret partia, e thret ai, del aty në protestë, është shoqëria ka arbitraritet shumë. Një shoqëri në zhvillim siç është kjo jona. Po për të referuar gjërave konkrete, unë kur i referova performancës së opozitës, si pas mendimit tim, i ka pasur brënda ligjit gjitha mundësit për qënë më, dhe unë i referoa shtetë bërësit. Zoti Basha është pretendent për kryeministër, formalisht. Dhe duhet jetë politikan, duhet jetë shtetar. Dhe sa ka punuar ai, për shumë, sa e ka bindur, e ka pasur, unë i kam vënëre si ledzues politik i zhvillje, unë ka lëja ke qadra, të gjithë edhe protestuesi dhe thjeshen bani një sy një veshke ke institucioni parlamentit, pra ke zoti Meta. Dhe një si një vesh, ke kryeministri kundërshtari politik. Shpresoni që do bënd të ej, si do bënd të ej. Sa ka ditur zoti Basha të komunikoj me këtë faktor? A ka ditur zoti Basha të i qoj dhe ta bindë atë që është më mirë që të mos pranoj presidentin, edhe të pranoj një ofertë politike me opozitën? Se a i thoshte, nuk shkohet në zgjedhje pa opozitën. Sa e ka bindur zoti Basha? Apo e kritikon të një erë, thoshte dy javë, e përmonde vetëm zotin Rama, nuk përmonde zotin Meta. Pastaj kur Meta bënte një lëvizje, përmonde edhe zotin Merka si oligark. Tashi, kjo është, si pas analizës time, ka dhe një element tjetër që e ka zhdehur
është thënë këtë studio, zoti Basha duhet të kishte fundet e metës. Zoti Basha duhet të kishte ndërtuar një model të ri politik në Partinë Demokratike, modelin e kontribuesve dhe jo të shëmbëtorëve. Por fatkeq që është referuar modelit vjetër, kush është Lepe Peqa apo Yes Man me kulturën perëndimore dhe me kulturën lindore Lepe Peqa, ka mbajtur afër dhe nuk ka ofruar kontribuese të cilët mund t'i ofrojnë edhe ekspertizë, mund t'i ofrojnë edhe mbështetje njerëzish, mund t'i ofrojnë edhe po themi idera për të dalë nga situata. Debatet nga xhaketat e vjetra, xhaketat e reja, po ai ka nga... ai ka paragjikuar gjitha xhaketat e vjetra. Pa eksperiencë nuk arrihet askund. Kështu që ka gabuar në këtë drejtim. Unë nuk mendoj që radikalizimi do ta ngrinte zotin Basha. Unë mendoj që nuk ka ditur të manovroj politikisht dhe gjasat i ka ta bëj, sepse ndoshta do jetë vonë, po përplasja në analizën historike të figurës zotit Basha nuk do jetë pozitive. Gjasat i ka ta bëj. Çfarë duhet bëj? Duhet të rihiqet nga kërkesa e tij. Jo, jo, edhe mund të rihiqet nga kërkesa e tij me një kompromis politik, të gjej format, të propozojë zgjidhjet, të japi, të mos i bindi njerëzit që ka frikë nga reforma drejtësi. Del zoti Rama, del zoti Velia, flasin për rrugën që s'bëhet, e thon reforma drejtësi se kanë frikë ata thot. Basha duhet na bindi kur them ne, që pse nuk ka frikë Basha, edhe janë ata që duhet kanë frikë. Duhet votoj reformën drejtësi. Po ti kishe gjetur mënyrë, ti kishe politika edhe në reformën territoriale, kujtu momentin e fundit bën televizje, kur çdo gjë kishte mbaruar dhe kostot paguhen sot. Domethën politikani, shtetari e bën është ai lojtar i mirë i shaut, që kur bën lëvizjen e parë, llogarit dhe 7 lëvizje të tjera. Zoti Basha sipas meje ka arritur të llogarisë 2 lëvizje maksimume. Ndërkohë që zoti Meta, nuk jam i sigurt për zotin Rama në arrin të lexoj deri në 3 lëvizje shau, po zoti Meta lëviz në lëvizjen e 4 shau dhe kanë mendje se është politikan me përvojë. Zoti Berisha po kështu, nuk e di pse zoti Berisha. Zoti Shkurti më thon, nuk e di pse zoti Berisha nuk i ka përdorur lëvizjet e shau karshi performancës zotit Basha. Po këto janë gjëra që do t'i mësojmë me kohë. Është e qëllimshme? Po nuk e di ku do të arrijë zoti Berisha, po sigurisht aty për shkak të eksperiencës nuk besoj që i shpëtojnë gjërat. Nuk besoj që ai nuk e ka ditur çfarë do thotë pas 3 ditësh zgjedhjes presidentit të ri. E tha pas 3 ditësh. Zoti Shkurti? Unë jam dakord me Turin, kjo ka shumë pak rëndësi sepse secili unë respektoj mendimin e patjetër, secili nga ju. Ajo që unë kam mendimin tim, pavarësisht të tjerëve, është që debate. Në pa qeveri teknike, në asnjë mënyrë nuk duhet të hyrë në zgjedhje. Në asnjë mënyrë. Për ndryshe do të ishte një talli shumë e madhe me çfarë ka ndodhur me 70 ditë protest, edhe me gjithë atë masivizim të frymës opozitare në Shqipëri. Është një kusht, besoj i argumentuar, për shkak se ky njeri që është kryeministër është akuzuar drejt për drejt ndash për tjetërsimin e votës, ndash për lidhjen me... Po e them një gjë, se u diskutua, diku tha, po ju kishit Lazaratin. Ai Lazarat, ju, do më thënë, nusë jam pjesë, as ju, as ande, jam si qytetar, po i than, po dës, diku që... Mashurantës dikurshme. Ju kishit Lazaratin. Ai Lazarati, u tha atëherë që ishte disa miliard euro fitim, apo jo? Disa miliard euro në një fshatë. Sot, nga Konispoli në Vermosh, nga Devoli në, ku di unë, Nishëm e në Vlorë, ke ashash me parcela, ke tonelata që kalojnë me avion, me kamiona, dhe në qofë sa aty ishin disa miliard, sa janë sot në Shqipëri që qarkullojnë. Mjafton vetëm kaqë, mjafton vetëm fakti që deri para pak kohësh, bënde hajgare, Rama, thoshte, hamër ti, si e me ashashin, se e quan dhe si një budalik të opozitës. Dhe sot, droga ka hyrë në raportet e më të fundit që kanë ardhur, do më në gjithë negociatorët kanë shkrytur çështjen e drogës. Pra, ekzisto ka si problem. Nuk qënë ka një kod, një propagandë. Ekziston ashashi. Ekziston blerja votës për mes tyre parave. Atëherë kauza që ndronë. Dhe kjo kauz, sot është qeveri teknike, të paktën ky njeri që përfaqëson që është figura e kësaj lidhje, duhet hiki për një periudhë zgjedhore për demotivuar gjithë të lloj oligarkie, krimi,
dhe deri në zgjedhje, nëse populli shqiptar mendon që ai duhet të jetë kryeministër, natyrisht, nëse bëhen zgjedhje të lira dhe të ndershme. Nëse do japin shqiptar, nuk ka thënë po doja që tiki ky se do fitojmë ne. Le ta fitoj Ramën. Nëse shqiptarët nuk janë bindur, të japin votën. Ama do shkohet atje pa të, pa presionin që të jep një kryeministër, i cili ka sakrifikuar këdo, gjithçka përveç vetes për të qëndruar kryeministër deri ditën e fundit, pse? Sepse duke qëndruar atje, është garantë gjithë sistemit dhe është frika se ai vazhdon të jetë aty. Nëse replikoj pak me ty zotë shkurtë, a nuk krijon kjo një precedent për të ardhmen, domethënë që nëse Rama nesër është në opozitë, kërkohet një të gjë, domethënë pas personalisht mua nuk më shqetëson. Unë për veten time, po të ma linin mua derisa të mbyllet tranzicioni shqiptar dhe konsolidohet demokracia, 3 muaj para zgjedhjeve le të krijohet një institucion, qeveri tranzitore, ku diun si tjetë, pa atë që është, sepse ai që ka qenë pushtet... Është praktike njërë, Greqia kështu. Ashtu, ai që ka qenë gjithmonë pushtet, ka qenë Partia Demokratike, Partia Socialiste, pa dallim, në fund fare kanë mbush administratën me punësuar kotë më kotë. Mbush, jep lek, fut në punë. Kanë bërë presion me inspektorate, me polici, kanë falur gjëra, etjera, etjera, janë ca lëvizje shumë të shëmtuara që ndodhin prak zgjedhjeve. Nëse ti e heq, edhe vë një institucion tranzitor, besoj do të ishte një precedent shumë i bukur bile. Le të filloj kështu, le të bëhet derisa të mbyllet tranzicion, le të bëhet vasht. Pranuar? Po, do të thonë unë në farë mënyre i kaloj koha qeverisë teknike nuk u shfrytëzuan sipas mendimit tim etapat dhe momentet për të marrë një fitore politike nga opozita, sepse kur ti kërkon të takohesh dhe pranon negociator, ti do shkosh për të dhënë diçka që të marrë diçka. Ti nuk mund të shkosh vetëm të marrësh, sepse nuk je politikan në këtë moment. Edhe ai që është jashtë interesit tënd, siç janë dy politikanë të rëndësishëm të Parlamentit Evropian, po pritet se nuk po demonstron pjekuri. O këtë, o atë. Nëse ti duhet ta mendosh, prandaj them unë, disa lëvizje shau. Një politikan ka disa lëvizje shau. Do të thënë zoti Rama, si zoti Basha, para se të vinin dy negociatorët, thanë qeveri teknike harojnë, datën e zgjedhjeve harojnë, dhe gjithë tjerët jemi dakord, kodin zgjedhor, votimin, numërimin, edhe këto. Dhe kur u fut në tavolinën e punës për fatkeqësi edhe serbët me kosovarët i bëjnë takimet bashkë tashi, ne i bëm veç e veç, zoti Rama ofroj ministra, ofroj leximin elektronik, ofroj kryetarin e komisionit, pra pati ofertë politike. Zoti Basha edhe në menaxhimin e mediatik PR-it vet nuk ishte eficient. Se detyrohet na të thoshte neve pas deklaratës së BE-s, një javë më pas, jo, nuk ishte larguar për shkak të reformës në drejtësi, të cilën zoti Rama e trumpetoi si fitore, i jap gjitha vetëm reformën jo. Zoti Basha ne na e tha pas një javë këtë gjë, që nuk është e vërtet, kam ofruar këtë gjë qeverinë teknike dhe reformën. Më thënë, në këtë plan, Zoti Basha qalon nga ana e PR-it, nga ana e ideve të ti në disa lëvizje, në këtë plan, unë e shofë, me mangësi. Nuk shkojt në tavolinë, dhe thua, o qeveri teknikë, o rashe vdicja. Se i po shkon të negociot, po qa shkon? Prandaj, kur ju ofrua, jo, duhet kishe demonstruar pjekuri, kishe ofruar edhe i diqka, dhe të rije në interes të politikës së partisë ti. Nuk e demonstroj për fatë keqë, si pas analizës time, dhe jemi këtë situatë që jemi. Sa i dha edhe zotit Meta, se Meta s'po kishte interlokutor, nuk po kishte mbështetje, kur priste një loj feedbacku për qëndrimin e ti që thoshe nuk vjen në zgjedhje, nuk i vinte. Kështu që e detyroj të bënte zgjedhje në Ramës, sepse në analizën time Meta president është zgjedhje e detyruar e Ramës, pra ju po thoni që Meta ka pritur një lëvizje të Bashës dhe Basha nuk ja ka ofruar këtë mundësi dhe pastaj ka bërë zgjedhje. Po, sipas me nuk ka ditur të jetë politikan në nivel të duhur të ketë idera të qarta. Me ka bërë zoti Rama, bëri një sinjë janarin dhe pastaj kuptoi që pas zotit Meta nuk qeveriste dot. Ka qeverisur për 4 vite si matja me miun me të. Si matja me miun. Po ama ka qeverisur, janë sot kësaj dite. Zoti Basha këtë gjithë se ka bërë. Dhe zoti Rama tentoi një parti çame ta bënte LSI-n e vet. Bëri testet në Dibër dhe funksionoi në Dibër. Dhe në fund e pranoi që nuk e asgjësonte dot përsëri dhe e luti publikisht duke thënë që është aleancë strategjike. Publikisht e luti. Ju përgjërua publikisht që ai të hynte në zgjedhje me të. Dhe ja ku është situata. E ka bër
Zoti Basha këtë gjë. Jo, duhet këtë bërë diçka Zoti Berisha, sa si që është tek, nuk e di, se Zoti Meta e dhe kur foli si president de facto dhe, më vjen keq që s'ka marrë akoma urimin e Zotit Berisha, që ju e dini tha që unë kam pikë dopë. Kështu që ne e dim shumë mirë që në politikën shqiptare njëshi është ai që komandon. Dhe ai ka përgjegjësit, ka detyrimet që t'japi zgjidhje. Po ty është, kështu është, murit me kokë nuk i bjet. Ti mendos si ta kalosh murin, po u nisë për t'i rënd, apo me grush, që ka qenë një figurë, një film artistik shqiptar, po me grush sepse jo. As me grush sot i se të vret. Muri përderisa është mur, të rriqu pak, shife si mund ta kalosh, se ky është politikani. Shife si mund ta kalosh, gjej mënyrën si ta kalosh për të arritur ke interesi jot, për të bish kokë me kokë dhe me grush, për çfarë? Të janë të ri komuniste. Do të shkurtim? Lirim, nuk kanë historinë deri tani që njofun, një mafje të mundur me votë. Në qofë se Partia Demokratike është artikuluar që në Shqipëri është instaluar mafja e narkotrafikut, që ajo ka hyrë edhe përmes fakteve që në kanë dalë me dekriminalizimin, ka hyrë deputet në vetë parë që kanë kryer vepra penale dhe të lidhur me rrjetet trafiku apo të krimit organizuar, të hynë në administratë deri në drejtimin e shtetit, ti nuk mund ta mundësh me votë. Aq më tepër, një masivizim i tillë nuk mundet me votë. Duhen ose një pakt i gjerë, ose, ku diun, turi është për metodat pajësore gandiste, unë të kam dëgjuar dhe këtë revolucionin që s'do këputit një lule në Kavaj, edhe atë jam shumë kurios të asho. Me gjitha të, unë personalisht do t'jem shumë i lumtur në qofë se në Shqipëri, mafia mundet me votë. Se si, se qysh, unë nuk e di. Unë personalisht nuk mendoj që Zoti Basha është një amator ose një njeri i pa orientuar as politikisht, as në formimin e ti. Kam parasysh, se shpesh herë në edhe në biseda tavoline thonë, qëllon që thonë, për kjo vla, është kotë më vla, kjo s'kte e Lu Berisha, kjo s'ja ka idenë, etjera, etjera. Një person i cili ka një karierë brillante personale. Pra, Basha ka filluar po themi si ushtar, dhe ka përfunduar general. Ka kaluar deputet, ka qenë ministër shumë i rëndësishëm. Basha të shi, si pas ka fillu si ushtar, Basha u katapultua me kopin, hyri direkt për pak muaj u bë ministër, e ki gabim, po, u katapultua. Të lutem, mos e bëjmë, se misionet e tjera se jemi dy koleg, po, më lejo mua ta mbaroj analizën time, pastaj unë të dëgjova. Në një pjesë të madhe të atyre që ti thonë, mendojnë ndryshe, po më le mua të artikuloj të lutem. Dakor, se cili nga ju ka opinionin tuaj. Po prandaj, se nëse thuhet me pjesë, jo, Basha ka filluar në Eulex, ka filluar në kohën e luftës së Kosovës. Është një person i cili ka hyrë në strukturat ndërkombëtare. Pastaj ka ardhur këtu, mbas asaj karriere brillante që ka atje, personale, edhe ekonomike po deshe. Ka bërë parë atje Lulzim Basha. Për shkak të aftësive të veta personale, si jurist. Ka ardhur në Shqipëri dhe ka filluar deputet, është bërë ministër, është bërë ministër i brendshëm, është bërë kryetar bashkie, është bërë kryetar partie. Ky njeri nuk mund të jetë as i paaft, sepse ka i karrierë deri tani u bën 12 vjeçare. Pyetja unë. Po më deta mbaroj pastaj më bëj. Ky njeri ka një karrierë brillante të vetën. Dhe në këtë karrierë nuk mund të them që ky është njeri lajthitur. Ky është një njeri që i rrushkasin gjërat. Thuhet që ka një dualitet, është e kontrollon Berisha, ose ky do t'ia fusi Berishës se tjerë tjerë. Në fund fare, na del që të dy janë të sinkronizuar. Berisha i ka hapur rrugën si kryetar partie, ama Berisha bën opozitarizmin e vet dhe mban linjën e vet brenda Partisë Demokratike shumë i respektuar. Pra, ato që ndodhin, ndoshta mund mos di deri ke lëvizja 3, po disa lëvizje edhe rezerv, besoj që ky njeri dhe ai grup, se nuk do të thotë që dalin dy zonja të nderuara dhe thonë s'na kanë pyetur ne, dhe nuk është se nuk janë pyetur njerëzit. Mbas ato zonat e nderuar nuk kanë qenë pjesë dhe nuk kanë më atë merit për të qenë në vendimarrjen e Partisë Demokratike. Mbas as zoti Berisha nuk e ka pyetur, nuk e dim. Ne nuk dim, domethënë nuk dinim për presidentin e Republikës, edhe kur u shpall, a do ishte thamë as loja apo jo. Ne dim që ky njeri deri në këto çaste ka disa piketa parimore. Dhe janë disa piketa. Po kjo është vërtet, piketa parimore është vërtet. Dhe edhe parti brenda koalicionit të majtë qeverisës sot thon
dakord parimisht me çështjen e votës. Rrugën pastaj secili ka mënyrën e vet. Dhe Basha nuk është vetëm, janë 20 e ca parti. Duke filluar Partia Agrare Ambientaliste, Partia Republikane, pra që kanë edhe traditë në qeverisë shqiptare. Po, tradicionale është zgjeruar. Po kur i referohemi faktit një karriere brillante që në fillim bjet, mos ngatrojmë karrierat. Se nuk besoj se Zoti Basha është i vetmi jurist që ka një karrierë brillante në gjithë shoqërinë shqiptare. Kush Zoti Basha? Po këtë po theti, ka një karrierë. Thash ai ka, nuk thash më brillante. Ai nuk është një idiot politik, po për jepom, po ti po më transformon atë që un thash. Lulzim Basha thash, personalisht nuk është një person kot në politik, por është një person me karrierë brillante. Po është kot në. Dakor, po un ta shpjegova. Ti thua ka dhe jurist tjerë. Un po të them. Ka dhe gazetar tjerë vëlla, po ne na rad dalim këtu. Kupton apo jo? Jo, këto është i vështirë për ta kuptuar, por ideja është shumë e thjeshtë. Si Zoti Basha janë me qindra mira të tjera. Zoti Basha i u bë një propozim për shkak të lidhjeve dhe pati një karrierë shumë të shkurtër politike në majat më të larta. Dhe këto gjëra ndodhin në gjithë historinë europiane të demokracisë, ndodhin kur ti gjen pikën mbështetëse e cila të bën ta lëvizësh botën. Po se gjetë pikën mbështetëse, nuk e lëviz dot botën, qofsh më i miri. Kjo është e pa diskutueshme. Kështu edhe Zoti Basha. Është modeli i politikanit katapultuar. E ka përdorë Zoti Berisha, e ka përdorë Zoti Nano, e ka përdorë Zoti Rama, i kanë marrë nga hiqi, i kanë bërë ministra, për t'i thënë që, shiko, ti kishën e emirit që u bërë ministrë? Jo, sa i këtë e kokën braba, shefë, si e i ka qindrat të tjerë. Ate e thotë, të zgjodha unë, ti do bërë që të themun. Kjo është praktika e politikë bërës në Shqipëri. E kam bërë të gjithë, pa përjashtime, bërë i Zoti Rama në mënyrën më mediokre të mundshme. I bërë i ministrat, shive kë ka zgjedhë ministra, si i ka zgjedhë, thjesht për t'i komanduar. Ka ndo një që thotë që mund këtë qarë për shumë, edhe publikisht, që thotë do t'i japë dëreqën dhe i thonë që shiko, se ti je këtu, se t'ka zgjedhë i, jo se ke ti me rritën e jashtë zakonshme dhe nuk ikin. Kështu që le t'i shofim gjërat, edhe t'i vëjmë emrat që kanë. E u leks, sarë mjerë që parë. Përkësys ka qënë. Përkësys. Përkësys më ka qënë. Ka një merit madhe për qënë përkësys e u leksit. E di disa përkësys ka pas e u leksit për gjithë dokumentat që ka transformuar në etimet që ka bërë aty. Të shë le t'i themi në gjërat me syrin që janë. Mos i zmadhëm se kush në shef edhe në qesh. Po, kjo është ideja si pas me. Dhe më thënë, Zoti Basha për mua ka një parametër që duhet respektuar. Ka një moment idealizmi parimor për të bërë Shqiprinë në më të mirën e mundshme. Po, kjo është aq e madhe në projektin dhe supet e Zotit Basha, se unë personalisht kam frikë që nuk e bën dot. Po që ka vërtet qëllim pozitiv, ka sfidën më të vështirë politike, sepse e ka realitetin të vështirë brenda partisë, në një parti tradicionalet një lideri karizmatik me energji të pashtershme me 4-5 lëvizje në lojën e shahut dhe ka dhe kundërshtar politik të pamëshirshëm, siç është Zoti Rama. Po ta shoh një moment caktuar i bie më shumë Bashës se Berishës. Dhe nuk ka ditur të përdori elemente të tjerë të cilët mund kenë interesat për Bashë si ka qenë Zoti Meta për bazë Zotit Rama. Nuk ka ditur të menaxhoj sipas analizës time, unë nuk vë dorën zjarr që kjo është më e mirë. Unë lexoj realitetin dhe mendoj që është kështu. Opinion. Zoti Shkurti, kur bët historikun e Zotit Basha, përmendët marrëdhënien me ndërkombëtarët. Kohët e fundit duket sikur nuk janë në nivelin e duhur. Thonë, ka dështuar Partia Demokratike në mbajtjen e raporteve me ndërkombëtarët? Unë nuk mendoj se ka dështuar. Kam parasysh deklarata e ministrit gjerman, ministrit jashtëm gjerman. Çështja e marrëdhënies me tuajt është dinamike, sepse ndërkombëtarët janë shumë. Cilët ndërkombëtar? Para punësirë ndërkombëtarëve, në qofë se i silesh si sklav, të trajtojnë si sklav. Në qofë se i silesh si partner, të trajtojnë si partner. Ne, për fat keq, kemi demonstruar këtë sjellën prej vasali, historikisht. Ne çana ka ardhë nga jashtë, ka qënë flori. Natyrisht që edhe ky vend, kështu siç e kemi në 27 vjet është një projekt ndërkombëtar. Ligjet ne kanë bërë ata, institucionet ne kanë bërë, ne kanë asistuar ata ekonominë, gjithçka është projekt ndërkombëtar. Dhe është një sfidë shumë e madhe përballesh me ta. Ka një moment, besoj,
historik, edhe në qofë se nuk besoj që është rast ynë, po mund të ketë shkëndija në rastin ton, ndoshta nga partitë djatha ose të qëndrës të djathë, është kjo fryma e Trumpit, Make America Great Again. Do të thënë nga hyxhimi i madh drejt globalizimit, edhe që ishte tabu, do të thonë nëse ti thoje jo po atë dheu jo këtu thoshë prit ne jemi në një çfarë thotë ti, kjo është idioti. Globalizmi është e ardhmja e tjera të tjera, sot ti mund të flasësh edhe për veten. E bëri zoti Trump po ndodh në Europë, në shumë vende. Dhe nëse Shqipëria thot prit njerëz se ka një Shqipëri para Europës, nuk është në çudi e madhe. Nuk është në çudi edhe ti thua ndërkombëtarëve se janë po këta ndërkombëtar që i kanë bërë raportet përmes kanaleve të shdrejta, kanaleve të kontroluara nga pushteti, që kanë marrë informacion, pra kanë qenë këta ndërkombëtar që nuk e dinin dhe nuk janë prononcuar deri tani dhe nuk e kanë injoruar çështjen e Ashashit, dhe janë po këta ndërkombëtar që më pas dolën dhe thanë po ekziston një problem i drogës. Pra, ti ke një partneritet me ta, ke një sjellje, ke një qëndrim dhe një imponim. Qëndrimi ndërkombëtarëve në fillim të krizës ka qenë krejtësisht refuzues dhe jo, dhe natyrisht një demokraci perëndimore nuk mund ta pranojë bojkotin. Në vendin e tyre. Ama nëse ti shpjegon që Shqipëria nuk është një vend tipik, është një vend me demokraci të cënuar, të deformuar e tjera tjera, dhe ti arrin ti bindesh ata, atëherë dhe qëndrimi ndaj tyre ndryshon. Ata kanë ardhur, kanë dhënë qëndrimet e tyre, kanë marrë informacion dhe kanë qenë dinamike edhe reagimet e pushtetit, edhe reagimet e ndërkombëtarëve. Pra, një konsekuencë e opozitës. Nuk po fuz vetëm zotin Baza, se është opozit kanë është një qëndrim shumë më i gjerë. Kemi zotin Mediu që ishte në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe që erdhi me një qëndrim të disa senatorëve. Sigurisht ka ardhur akoma, duhet të ka ardhur qëndrimi. Dhe qëndrimi i tyre ishte pro opozitës. Kështu që mendoj që me ndërkombëtarët, nëse qëndron konsekuent dhe rrit personalitetin tënd, atëherë mund të të pranojnë si partner dhe interlokutor. Zoti Basha, natyrisht, me njerëzit që solli pushteti, u tregua i vendosur dhe mendoj që ka ndryshuar goxha rrjedhën e asaj që nisi, domethënë që ishte vrulli i madh në fillim që thanë të gjithë mori fund opozita, iku Basha, ky është fundi politik i Bashës, është një kurban i Berishës e tjera tjera. Jo. Sot edhe ai ultimatumi i dieshëm i Ramës, që shiko ka dhe 48 orë, faktikisht pse duhet kishte 48 orë? Nëse Rama është për shtet ligjor, mbaroi 48 orë, të vazhdoi rrugën. Apo jo. Për çfarë i la dhe 48 orë dhe pse ka pritje të tjera? Është pikërisht mënyra se si Basha dhe një gjë tjetër, edhe bojkoti, edhe çadra atje, janë mënyrë për të tërhequr vëmendjen ndërkombëtarëve. Sepse protesta në rrugë bëj sa të duash. Janë normale, janë demokratike. Dalja nga parlamenti, krijimi i asaj krize, ishte kthimi i vëmendjes këtu. Për ndryshe gjërat kishin për të vazhduar, do shkonin zgjedhjet si do shkonin, do thuhen fund fare që pati probleme, por ishin më të mira se zgjedhjet e kaluara, siç ka 27 vjet që shkon. Kalojmë tek pika e fundit për sot, pikërisht tek ajo që ka parlamentuar Basha, mosbindjen civile. Si interpretoni ju, zotë Mora? Qofse do ketë organizimin e dur, energjinë e dur dhe sigurisht në Basha, projekti Basha të bindë militantët e Partisë Demokratike, por dhe qytetarët, mund edhe t'ja dalë. Modelet janë, e ishë referuar dhe disa ekspertë dhe ndërkombëtarë të kësaj filozofie, nuk e di kush janë e cilët janë, po gjëra që mund të ndodhin duke mos shkelur dhe putur edhe asnjë lule. Me filozofin gandjane të jo dhunës, ti qonë njerëzit në pikat e votimit, mund t'ulen tek hyrja, e thonë që nuk duhet lëviz. Pa dëmtuar asë njeri, pa dëmtuar asë njëri, dhe duke mos lejuar votimin, sigurisht pasaj duhet një marveshje politike. Sa e avë dojtë jetë, për këtë duhet pritur, po praktikat janë edhe nuk është se nuk them që nuk doja dalë. Si pas analizës që vjen nga shumica, kjo gjë mund të funksionoj në 2-3 zona, bile nominojnë edhe zona, thonë Kamza, Tropoja, po t'i futësh në përqindjen e, si pas analizës që vjen nga Majta, në përqindjen totale të votime në Republik, nuk përbën e i peshtë madhe, kështu që njët rezultatit. Por në gjitha rastet, si pas meje, qeverisja nuk do tjetë afat gjatë. Qofse nuk do të bëhet zgjedhje me opozitën, nuk është vetëm PD-ja,
nuk besoj që do të hyjë për shumë partia agrare e cila është e regjistruar dhe ka akoma mundësi për të hyrë ngarë, apo një parti tjetër si ajo agraria që ka një hapësirë ligjore. Po syri opozita nuk besoj se kanë vlerë ato zgjedhje. Dhe kush thot që vdiq partia demokratike, thot budallikun më të madh, sepse është pjesë e historisë, mund të ketë uljet e ngritjet e veta, mund të ketë sfidat jashtëzakonshme, po për të vdekur nuk do vdes. Edhe mund të ketë ringritje, mund të ketë zhvillime të brendshme në parti, shumë e shumë gjëra. Po që ajo të vdes, kjo është nga të gjitha pikpamjet e pamundur. Do kemi sfidë për atë pushtet që po vjen. Mund të bëhet edhe qeshrake tash kush do bëj opozitën. Si mund të bëhet opozita? O je, o nuk je opozitë. Dhe kështu që duhet pa në këtë sens, duhet përgjegjshmëri sipas analizës time personale, përgjegjshmërinë më të madhe duhet ta ketë shumica. Ai që ka pushtetin duhet demonstrojë më shumë tolerant, duhet demonstrojë më shumë lakmësi dhe në interes të shoqërisë, sepse ai është kryeministër edhe i opozitës. Kurse kryetari i opozitës është pretendent që të jetë edhe i atyre që nuk e votojnë, po nuk është. Është vetëm kryetar i partisë dhe i popullit opozitar. Kurse ai është edhe i popullit opozitar. Këtu do jemi të shohim, nuk vjen fundi botës, unë në botës nuk e vendosin edhe njerëzit e pushtetshëm politikës, e vendos tjetër kush, ka zhvillime të caktuar. Duhet qetësi, siç thotë zoti Meta, dhe dashuri, duhet pritur rezultati. Po nuk është një skemë e panjohur. Është një skemë e njohur, nuk e di sa do ta realizoj zoti Basha dhe Partia Demokratike, po unë kështu e shoh. Dhe shkurti për ta mbyllur. Atëherë, për sa i përket mosbindjes civile, zoti Berisha ka thënë janë 50 forma, të cilat unë nuk i njoh personalisht, domethënë. Nuk është turp thuash jam ignorant në fush, nuk e di. Natyrisht që mua do të më pëlqej si të gjithëve besoj që gjërat zgjidhen në mënyrë paqësore, ligjore, demokratike. Fund fare ajo që thash, para 27 vjetësh, jetën time e kam vënë në dispozicion të lirisë, jo vetëm timen, qofse vdes nuk mund të isha i lirë, po të lirisë atyre që do të ishin, që kishin vuajtur në këtë vend. Jam gati edhe sot, por do të më pëlqente shumë që unë dhe të gjithë socialist, demokrat, LSI, Çam, Grek e tjerë e tjerë, të jetonin këtë vend normalisht të lirë dhe me parametra më në fund demokratike. Nuk besoj se do të ndodhë si vjetë, si do që të ndodhë Deus ex machina, edhe sikur të vi vetë zotit Trump bashkë me zonën Merkel këtu, edhe thonë që bëj një zgjedhje do i shohim ne, unë nuk mendoj se vendoset demokracia, është një proces shumë i gjatë. Tani, ky është një ekuacion ku ka jashtëzakonisht panjohura dhe ato janë ndryshore ditë pas dite. Na u shtua kjo e presidentit, pra bashkë me presidentin shtohet çdo bëj LSI apo si do kalohet etj etj. Një nga të panjohurat e rëndësishme është e diela tjetër, pra data 7 maj. Çfarë do të ndodhë? Si do të ndodhë? Dhe si do të reagojnë gjithë aktorët politik? Do të na zbërthejë një segment të ekuacionit. Pra, ndoshta ata që do të vinë këtu studio të hënën tjetër, të martën tjetër, edhe do studio të tjera, prelude edhe për 8 qershorin. Do të kenë një, po themi një dritare, frëngji, akoma jo dritare, po për të parë më qartë as diçka për zgjedhjet e 18 qershorit, do të jenë apo s'do të jenë. Pastaj do të jenë as do të jenë 18 qershor, është tjetër histori. Dhe pastaj nëse do të jenë si do të jenë, dhe pastaj nëse do të hyjë opozita dhe si do të hyjë opozita, varet shumë fatet edhe të Shqipërisë edhe të vendit. Por gjithashtu mendoj që ne tani pa bërë ekspertin ose të gjithologun, po them që ne jemi pjesë e një sistemi global të pa jemi të pa ndashëm, të pa shkëputshëm. Dhe unë mendoj që problemet e këtushme janë të lidhura ngushtë edhe me rajone dhe besoj që kriza e Maqedonisë do të ketë ndikim shumë më. Sa më gjatë shkojë ajo, aq më problem do ta kemi ne, aq më shumë do lëngojmë ne. Sa më shpejt mbyllet ajo, besoj që do mbyllet shpejt ajo, kanë filluar procedurat për. Në, bravo. Nëse mbyllet ajo shpejt, besoj që edhe këtu gjërat precipitojnë. Dhe tjetra, jo lëshimi ka dorëzim nga ana e presidentit, nuk lëshonte ai, s'ka si të lëshoj. E fundit që mendoj unë është që një rol shumë të rëndësishëm në këtë krizë janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, që besoj do thon fjalën e fundit. Unë mendoj që kriza do mbyllet prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës, jo prej BE-s, e cila deri në këto çaste ka dështuar.
Zoti Shkurti, Zoti Nuro, më falenderoj që më kishte sot në emisionin Kavështrim. Ka mundësi të kemi të mos realizuara zgjedhjet në Kavaj, mund të keti të tërheqje një ditë përpara nga ana e shumicës, por që nuk përbën në zhvillim esencial. Do përgatitem për 18 qershorin. Shkallë do kemi performanca nga aktorët politik, edhe kjo që tha Zoti Shkurti që kemi në një negociator amerikan, mund t'japi zgjidhje më të mirë për interesin e Shqipërisë, pastaj edhe për interesin e partive politike. Me këtë parashikim të Zotit Nura, edhe njëherë ju falenderoj domethënë për. Faleminderit ju. Faleminderit ju dhe televizionistëve të Adria TV që i kemi gjithmonë e ata e dinë që ne i kemi shumë xhan. Të nderuar të shikues, ky ishte këndvështrimi për sot. Ishim me gazetarët Armir Shkurti dhe Artur Nura. Ata diskutuan, analizuan dhe debatuan lidhje me aktualitetin politik. Unë i lë takim sërish në emisionin e ardhshëm. Bashk, natë mirë. Natë mirë. Natë mirë.